Виктор, këtu sërish në studio, bashkë me mësafirën ti, me të regova edhe në fillim të emisione që festivalin ndërkombëtar për fëmi dhe të rrim Prishtina Kids Fest, tashmë më nështë gati për edicionin e saj të 6, dhe do të njësë nesër, të lërsa të shtunën, më datën 24 të torë, pikrish në sheshën 21, do të mbëhet edhe në ata finale festivalit. Për më shumë, bashkë me drejtoreshën, zonjën Drita Rudi, do t'i japim detajt. Mirëserde. Pat shumë të lovise, përmenda edhe në fillim të emisionit. Vazhdojnë me qenë qytetin nga rkumë, po mduke ta. Të bjanë shi, Prishtina është estër nga rkuar me automjete, por kjo nuk do të që mund të ndërprej edhe të ndalë punën e festivalit. Qëvisht, po. Para se të nisim bisedën dhe të informojmë zbashku shikuesit për detajet e festivalit këtë vetë, do doja është të ndjekim promën e festivalit edhe mandet këthemi prapë në studio. Festivali Prishtina Kids Fest edhe si vjet bërë bashkë fëmijë zë ëmbël dhe jo vetëm nga vendi ynë. Këngë, emocione, miqësi e shpërblime shumë do të ketë për të gjithë pjesëmarrësit në këtë festë të këngës për fëmijë. Prishtina së veçël takohemi të shtunën në orën 18 tek sheshi 21. Zënja Rudi, dim që Prishtina Kids Fest është me të vërtet festivali vetëm Kosovë që i mbledhë të gjithë solistat nga bota edhe se cili e prezenton kështu kulturën nga vendi që vjen edhe ajo që ka është karakteristik tjetër është që këtu këndohet live nga këta të vegjël. Ka qenë kjo një prej shtytjeve më të mdhaja dhe vullneti më i madhë që këj festival të mbriku është në edicionin e saj 6? Të thënë drejtën, kur kemi fillu vitin e parë, isha e mendimit a të shkojmë playback, apo të shkojmë gjysëm playback, apo shkojmë gjallë. Kërkesat ishin shumë të mëdha, që festivali të jetë me këndim gjallë, dhe pikërisht ne në rrugtimin tonë bëm që të organizojmë dhe edicione, audicione, që fëmijët që vinë, ata janë gjithë fëmijët që janë me qmime në për festivalet të ndryshme, pse jotë mos jenë edhe fëmijët tonë nga Kosova, nga diaspora, thjesht pjesë e garës në këtë festival. Ishte vërtet vështirë, por që jam shumë krenare që organizoj këtë festival, ku kemi vërtet këtë vit në këtë edicion, mi shumë, shumë të talentuar me një vokal të shkëllqyër që vërtit është për të mburur. E dim që këj festival ka pjesëmarrës edhe fëmijë nga vendi, por edhe nga vendet e tjera të huaja. Mund të dim për caktesht se prej cilit vend ka mësë shumë ti ndoshta konkurent ose si janë vendet e tjera? Fillimisht përshka këse këj festival përgatitet një vetë, jo si që organizohen këto festivalet shumë shpejt. Jo një muaj para. Jo një muaj para, përshkak se ne i bëjmë për zgjedhjen e solistëve nga jashtë. Është dashur të vinë shumë shtete, por që një pengesë ishte edhe çështja e vizave dhe ende nuk e dimë mysafirët nga Moldavia a do të arrinë të marrin vizat, edhe pse kemi intervenuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Shpresoj që do të arrinë nesër dhe me gjithë mysafirët e tjerë që i presim, por që nga Bulgaria, nga Shqipëria, Slovenia, Kroacia janë të konfirmuar dhe ata tashmë janë nisë për në Prishtinë. Për pos mysafirëve, naturisht që kemi edhe fëmijë nga Kosova, nga e gjithë Kosova, nuk është vetëm nga Prishtina, se audicioni ishte dhe numri i pjesëmarrësve në audicion ishte shumë i madhë, por juria me gjithatë ka vendosë nga 7 solistë që të përfaqësojnë Kosovën në këtë edicion. Tregove që ka pas interesim prej gjitha vendeve të Kosovës, mirë po audicioni është mbajtur në Prishtinë? Në Prishtinë, në shkollën American School of Kosova, me një juri shumë profesionale, Vesa Luma, Denik Prizreni, Kaltrina Miftari, gjithë profesionistë që vërtet kanë bërë një përgjithë, ka pas ende solistë të mirë, por që
numri ishte I përcaktuar dhe që nuk mundem që të bëjmë një numër më të madh të këta fëmijëve. Unë shpresoj që viteve tjera do të bëjmë prapë risi në festival, që të bëjmë mbrëmjen vetëm e Kosovar dhe ata më të mire pasaj të kalojnë në mbrëmjen finale, ku do të bëjmë gara me fëmijët nga shtetet tjera, por jo me këtë numër, por që të japim mundësi. Është një festival ku këta solistë, këta fëmijë të ri nga Kosova përfaqësohen në mënyrë sa më të mirë dhe që të ftohen nga anëtarët e jurisë për shkak se ata janë nga drejtorët e festivaleve nga ata vinë dhe zakonisht të bëjnë ftesa fëmijëve dhe solistëve nga Kosova për të përfaqësuar Kosovën në festivalet e tyre. Vazhdimisht përmendet fakti që fëmijët janë ata më të sinqertit, ata të cilat çdo gjë të mirë dhe të keqe e thojnë edhe shprehin çfarëdo forme që ata vendosin. Besoj se edhe ju keni qenë prezente në audicion, edhe keni pas mundësi të shihni reagimet e tyre, ose ndoshta emocionet para se dalin para jurisë, ndonjë fjalë që ata kanë thonë, reagimi kur kanë kuptuar që po pranohen ose s'po pranohen. Mi trego pak disa prej momenteve. Emocionet, them drejt, kam pas më, si duket më së tepërmi. Fëmi të bukur, se fëmit janë një buqet shumë e bukur e luleve që I du shumë, dhe disa prej fëmive janë mësu si duket të këndojnë playback dhe atë zërët të shkëllqyër nuk e dëgjoshin fare muzikën, bazën vokale, instrumentali ku në baza sa edhe fëmiu këndonte. Disa herë jënë bërë përpjekje nga komisioni, nga juria që të këndojnë pa muzikë, se vetëm atërë ndëgjoshim vetën. Por ishte një djenë shumë e mirë me ata fëmi, me prendë, që ata të cilët ishin ofert të kalojnë audicionin, shpresoj që në vitin e ardhshëm vetëm tjenë pjesëmarrës të edicionit tjetër të festivalit Prishtina Kids Fest. Po, juria ishte e vështirë për zgjedhja e tyre? Kemi insistuar si festival që në juri tjenë profesionist, por jo që punojnë me fëmi, përshkak se se cili ne kishim mundësi edhe të tjera të cilve vërdet ata që kanë qenë viteve më parme. Por këtë vit, ata punojnë me, I kanë dënës të vetë dhe thjeshtë për me qenë më korekt edhe ndaj auditorit edhe gjitha tyre që marim pjesë, thjeshtë të mos jenë, të jenë profesionist, por të mos jenë mësim dhënës. Qartë. Du të flasë pak për këtë pjesën e punës e këndimit live. A ka pas momente që ndoshta disa prej fëmijëve të cilës si që të regove janë mësu me këndu playback edhe me qenë pjesë e festivaleve ose ndoshta me bëndë një videoklip për fëmi, por asë njëherë pa e pas atë emocione dhe ndjenjen me këndu live para publikut. Ka pas raste kur është tërhek momentin e parë që ka kuptu që ka me këndu live? Jo, jo, nuk kemi pas rast, por kemi pas rast ku fëmiu thotë, unë insistoj të këndoj gjallë, përshkak se kam emocione dhe këndon më mirë. Edhe është e vërtet, incizime që I kemi dëgju prej disa fëmive, dukshëm kanë kënduar më mirë në audicion se sa në incizime. Kështu që është e vërtet që këndimi gjallë të obligon, por edhe është një koncentrim dhe një knasi e veçantë që edhe fëmit e ndjenate. Edhe besoj që me qenë se është vendosë kjo si një prej kriterave të festivalit, dhe ju me ndoni që gjdo fëmi duhet kaloj në për këtë fazë të të kënduarit live, që dikur t'i thot vetës këngëtar ose të quhet prej dikujt këngëtar. Po vetëm atër është këngëtar. Ne gjithë edhim që ka do thot të këndon në studio, të regulohet, por të jetë me para mikrofonit të lëshuar, është një emocion, një përgjithësi, një ndjenjë shumë e veçantë që edhe pse janë fëmijë, ata janë artista vërtet shumë të mëdhej.
të tregojmë gjithë atyre bashkëmoshatarve të këtyre fëmijëve konkurrente dhe nga vendi, po edhe nga shtetet e tjera të botës, se çka do të mund të shohin në festival, do të jetë një transmetim për orës 18 në televizionin 21, edhe besojnë ndoshta do të mund vi dikush, janë ftuar, klasim pak për agendën e këtyre ditëve. Mësafirë t'i presim nesër dhe është akomodimin e për hotele, por që prova generale është me një datën 24, edhe në prova generale mund vinë. Por gjithsesi në ditën e shtunë me datën 24, në orën 18, është hyrja falas, mund vinë gjithë ata që e duan këtë lojtë të muzikës, të dëgjojnë muzikë, përshka këse në këtë festival, se cili solist këndon në gjuhën amtare dhe në gjuhën një nga gjuhët e huaja. Është mundësia e mirë edhe për të parë me njoftuar me solist të ri, me zërat të ri, por është edhe një blersim pak më i mirë, më i lehtë edhe për antarët e jurisë. Mund të shfrytëzoj rastin që edhe këtë edicion kemi një përkrahje vërtet shumë modeste, por do të falenderoj Ministrinë e Kulturës, Departamentin e Kulturës, Departamentin e Rinisë, Ministrinë e Diasporës, Hotel Prishtina e cila gjithë gjdo vitë në delë në ndimë, po them në formë modeste, por me gjithë të përne shumë e rëndësishme. Pastaj AMM-ja, mos t'i haroj edhe bashkëpunëtorët e tjerë, Finesa, Tenda, të cilët vërtet pata nuk do të kishim mujtë të vim në këtë edicion me këtë përgatitje. Ishte një ndimes vërtet e madhe dhe që ajo e bën që Kosova të prezentohet jo vetë me këndim, por edhe me mirë pritje, si që ne dim të bëjmë. Edhe që shuhem, e se vazhdimisht në thonë që jemi shumë. Do të falenderoja në veçanti, televizionin 21 dhe sheshin 21, dhe cilët tash e sa edicione jemi familiarizu bashku. Të knaqemi së bashku dhe një falenderoj televizionit juaj. Doja të flas pak për pjesën ku përmende që se cili prej fëmijëve do të ketë të këndoj dy këngë, një në gjuhën amtare dhe një në gjuhë të cilën aje përzjedh vetë, por saj për ketë këngëve do t'jenë të përzjedhura nga vetë ata, apo ka dikush që i ka caktu? Këngët janë përzjedhur nga solistët dhe ata kanë konkuruar me këngët tila. Por është e lezeshme ajo kur fëmijët këndojnë edhe në gjuhë angleze, edhe në gjuhë frenge, edhe në gjuhë të tjera, në austriake. Kemi fëmijët, është edicion i pa që këtë vit marim pjesë fëmijët nga diaspora, kemi nga Austria dhe Kanadaja. Vërtit janë solise shumë të mira dhe unë jom knaqë me këto vajza cilat tash më janë këtu. Sonë të takona me këtë vajzën nga Austria, është një knasi shumë e madhe. Ajo kam rridje, me prindë kështu që vërtet javlen që dëvini edhe të nashikoni dhe edhe neve që organizator, por gjithë këta solist që vërtet janë të shkëllqyër. Për posë garës që pritet të jetë shumë e fort, me qenë se ju po të regoni që ka solist shumë të mirë, që kanë talent shumë të madhe dhe që tashmë po ju i për të mundësia të tregojmë vetëm. Për posë garës dhe të ketë në festival në një pjesë tjetër artistike? Kemi, është mësafire fituesja e edicionit kaluar, është një soliste e shkëllqyër nga Kroacia dhe kemi mësafire të tjerë të vegjel, është befasi, e janë e nashkë. Okej, s'po zbuloj më shumë, po e lëmë për ditën e shtunë krejtë këta. Po, antarët e jurisë mbesin të njejtë si të audicionit, apo? Disa po, edhe disa do të shtohen, atërish për posë antarëve të jurisë që vinë nga shtetet e tjera, kemi, ti përmendja, po për e lëmë si befasi për antarët e jurisë, përshka kësë unë ata antarët e jurisë nuk kam dëshirë që ti përmendi, përshka shumë elementeve, por janë nga shtetet që vinë, janë mësafirët, janë edhe antarët jurisë, dhe
antarët nga Kosova. Oke, po shpresojmë shumë që të ndajnë të gjithë të kënaqur prej kësaj pjesëmarrjeje edhe që të nxirret një më i mirë në mesin e gjithë këtyre të mirëve. Po përpas festivalit Prishtina Kids, unë doja të flas me juve edhe për një festival tjetër, një festival që tashmë dhe dy muaj më duket që nën 17 vjetorin e themelimit bëhet fjalë për festivalin shumë dashur për krejt ne dizëllonjat këndojnë. Ka në plan zonja Rudi edhe një shënim tjetër për këtë festival? Pa tjetër, dizëllonjat vazhdojnë në rrugtimin e gjatë, si gjitha dizëllonjat, jo vetëm pranverë. Ne dizëllojmë edhe në kohërat e ftohta, që ato drita t'i bashkojmë dhe të ngrojmë të gjithë të bashku. Do tjetë, ne vetë shkemi filluar edhe punën e programit, të këngve, të solistëve të vegjel, përshka këse në dizëllonja tashmë kemi solistë vërtis shumë të mirë të vegjel, po janë shumë të mirë në veçanti është Aneja e cila edhe ishtë antare e audicionit, por që përshka këmë moshës Juria ishte pa mundë që të përzgjedhë, është vetëm 5 vjeqë. Edhe, natyrisht, përpos kësaj moshë, si edhe në festival, Prishtina Kids Fest, ku garusja në moshë është 7 dhe në 15 vjeqë, këtër në moshë pak ma e vogël, do me thamë fillojmë nga mosha 5 vjeqare dhe në moshën 15, është mundësi më e madhe për të konkuruar, dëshmuar vetën si solist, si këngëtar, si dizëllonja. Besoj që gjitha këto vite punë juaja bashkë me fëmijët, të regojnë që kenje dashurit pa ngopshme ndajtëre dhe që nuk lodhësh asë njëherë duke punu me ta. Dizëllonja ta një pjesë e imja dhe që i dua pa masë, ndërsa Festivali Prishtina Kids Fest është një staf tjetër që merret me këte dhe që unë vetëm jam ajo që eshty këta të rrit që punojnë me një vullnet vërtet shumë të madhë, Donika, Labinoti, Valentina, Deja, cilët ju kam la në dorë, ndërsa dizëllonjat janë të mijat. Dizëllonjat në besin në emrin edhe në mbulën e zonjës Rudi. Po, në që fëse flasim përgjithsi për aktivitetet ose festivalet, si në këtë rrasë që është Prishtina Kids Fest, po ka të mjaftueshme mundësi ose dyer të hapura për fëmijët tanë? Festivali është gjithmonë një hapur dhe të drejt pjesëmarrje kanë të gjithë ata fëmijë të ri, të cilët duan të shprejnë talentin e tyre. Kemi fëmi shumë të mirë, por shpresoj që në edicionet të ashme të marim pjesë numerikish më tepër, të bënë një përgjedhje të duhur si pas vokalit të tyre, dhe dyrët janë gjithë më të hapëra. Po në që se flasim kështu në përgjësi për festivalet e tjera, gjitha këto të fëmive, janë të mjaftushme, du them, apo ju ipet një mundësi e madhe e këtyre fëmijeve, apo duhet të punojmë më shumë? Them të drejte në festivale që organizohen tani për tani në Kosovë, janë të gjithë playback dhe ajo është mundësi që se cili fëmi që ka mundësi të merë pjesë në festivalit të ndryshme. Ne i kishëm edhe këtu në një emision ku fëmi u njëjtë mos merë pjesë në me të njëjtë në kongë në gjitha festivalet, por të marim pjesë të i pëtë mundësia dhe fëmive të tjerë të cilët për arsynat të ndryshme nuk kishin prezent. Ndoshta është edhe njoftimi jo i mjaftueshëm i prindve që të njoftojme për festivalet, që të marim pjesë, që të konkurojnë. Janë festivale, kemi festivale shumë të mira që kujdesim për tekstin e bukur të fëmive, të moshës e fëmive, të një muzike tipike për fëmi, jo qëfar shpesherë në rastis të dëgjojmë muzikë zbavice, por që e këndon fëmiu, nuk jam dakord me ato, por që është përzgjedhje edhe prindërve,
edhe të muzikantëve ata të kriozit muzikës që i bëjnë plotësojnë dëshirat e prindërve e më së paku pasaj fëmiu i cili duhet ta realizojë. Mendoni që gjithçka duhet shkoj gradualisht, ashtu si është mosha fëmijut, ashtu të jetë përshtatshëm edhe teksti edhe gjitha. Kështu duhet ishte në fakt, po, ja që secili në fund ditës po e zgjen në mënyrën e vet. Nëse ka diçka që Lamba përmend që është e rëndësishme ta dimë edhe të informojmë të gjithë, ata mund ta shtoni, përndryshe unë doja t'ju falenderoj shumë, që erdhët sot ju kam ngut pak se e di që keni pas edhe obligime të tjera gjatë ditës. Unë kam përshtuar ta përsëris edhe një herë. E jeni në me datë 24, në orën 18, në sheshin 21. Ju presim ne stafi Prishtinakit's Fest. Faleminderit edhe një herë që ishit sot këtu.